Mirë, po namazi në hadith të Muhammedit aleyhisselam, dhe cili është ai qëndrimi i dietarëve të ummetit për namazin? Dhe kjo është shumë e habitshme. Mohojnë hadithet e namazit. Por nuk është një hadith. Me gjithë nuk bën me mohu as një hadith sakë, është devijim edhe një hadith sakë me mohu. Por ka 10 hadithe të sakta në cilat përmenden 5 namazet. Dhe është kokëforci, është budalluk, është shejtonluk. Të mohojë njeriu 10 hadithe të sakta. Për njohës të fushës është qesharake, është kokëforci e madhe. Unë përmend për shembull disa hadithe të sakta. Hadithi që flet për Isra'n dhe Mirazhin e profetit, hadithi i Enes ibn Malikut, ku përmendet që Allahu i lartësuar i bëri detyrë ummetit 5 namaze, dhe shpërbimi e kanë sa për 50 namaze, hadithi në Buhari dhe Muslim ky hadith. Hadithi tjetër, hadithi i Talha ibn Ubejdillah radhiyallahu anhu, se një burr e ka pyetur profetin për Islamin dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ja ka përmendur shtyllat e Islamit dhe kur i përmendi namazin i tha që Allahu i lartësuar të ka bërë detyrë të falësh 5 namaze në ditë dhe natë, hadithin Buhari dhe Muslim edhe ky. Hadithi i Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu se profeti kur e dërgoi Muadhin në Yemen i mësoi atij se në çfarë gjëra duhet i ftonte njerëzit dhe i tha për namazin i tha njoftoi që kanë detyrë të falin 5 namaze në ditë dhe natë, 5 namaze. Edhe ky hadith është tek Buhari dhe Muslimi. Hadithi i Ebu Mes'udit radhiyallahu anhu që është në Sahih Buhari dhe Muslimit se Xhibrili ka ardhur dhe i ka pri namazin, i ka pri profetit në 5 kohët e namazit. Dhe profeti duke përmendur namazet i ka numëruar me gishta. Me gishtë e ka numëruar profeti. Kjo përmendet sa në Buhari dhe të Muslimit. Dhe si pas i transmitimi, profeti ka thënë, kështu më ka urdhruar Allahu i lartësuar. Fakti që Gjibrili ka ardhur dhe i ka pri namaz, i ka pri profetit në 5 kohët e namazit dhe i ka mësuar kohët e namazit, si dhe jo vetëm në këtë hadith, po ka dhe sahabë tjerë që e kanë transmituar, ka dhe hadith e tjera, Abdullah ibn Abbas, Ebu Hurejre, Jabir ibn Abdillah, këta e ndisa nga sahabë, që kanë treguar këtë ngjarje që ka ardhur Xhibrili dhe i ka prirë profetit në 5 namazet. Po kuranistët mohojnë edhe botën e melajkeve. Mohojnë edhe botën e shejtanit, shejtanëve dhe xhinëve. Kuranistët mohojnë edhe xhenetin dhe xhehenemin. Ata sjellin një interpretim tjetër. Ata nuk e pranojnë fare që ekziston meleku Xhibril. Pra shkurt, ata janë kundër Kuranit, kundër Islamit, kundër fesë, kundër botës së fshehtë. Sa gjëra kanë për ta zbuluar, për nxjerr ata sa broçko do të nxjerrin ata me kalimin e kohës, por shumë muslimanë nuk i dinë këto gjëra. Pra këto ishin disa hadithe, po ka 10 hadithe në të cilat përmenden 5 namazet. Dhe për këtë pikë, në këtë pikë hadithet arrin shkallën mutawatir. Ai që mohon këto hadithe, ai që mohon këtë fakt, ai është shejtan. Ai është kokfort. Dhe si ja vlen të merresh me ta.